Duro Gjak shpëtojet dhe mbrojt shëndetin. Me këtë moto, qëndra kombëtare e transfuzionit të gjakut zhvilloi një fusha sensibilizuese në Lezhë për durimin vullnetar. Thirrjes së bluzave të barta ju përgjigjen 10 qytetar dhe punonjës të administratës së bashkisë Lezhë, të cilët duruan gjak për personat në nevojë. Për ne është sa do pak, për në fakt për atë që do të marrë gjakun është diçka shumë e madhe, edhe ju bëj thirrje gjithëve në fakt që ti bashkon nismave të këtij lloji. Po themi obligim qytetar për njerëzit që kanë nevojë, që kanë probleme me dhurimin e gjakut, kanë nevojë për gjakun tonë. Jo të shpëtoj jetën për atë zgjidhje, por kuptimi i fjalës të ja paksoj sa do pak atë nevojë ose fatkeqësinë ti në raport me shëndet. Numri i personave që durojnë gjak po vjen gjithnjëherë në rritje, thot mjeku i qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut Endrit Susaj. Qyteti Lezhës faktikisht është qyteti cili dhuron gjak dhe çdo vite më shumë po dhuron gjak në ndim të gjitha tyre që ka nevoj. Gjaku i dhuruar do të shkoj për fëmijët talasemik. 500 pacient trajtohen çdo 2 javë duke bërë transfuzion të gjakut.